Qysh do me punu? Qysh do me punu? Qysh do me punu ndryshe? Kallzom. Po, Kujna, jo se s'kom ofendu, s'kom po mesu, edhe s'kom bo si ata. S'kom bo si ata, asnjëherë, asnjëherë s'kom bo si ata. Asnjëherë. Hipokrizia është ta ma kryet. Asnjëherë s'kom bo si ata kur. Asnjëherë s'kom bo si ata. E Diego Egli, e Diego Egli në zemër, e Diego Egli. Bëj dobët me dobët, bëj dobët. Edhe nuk e çoj kur. Edhe nuk e çoj kur. Veç vetën e kallzoj. Veç vetën e kallzoj. Veç vetën e kallzoj. Kanë shumë kanë ofendu, kanë punësu. Tana të zezat. Edhe prap, edhe prap ja ti këtu. Natën e mirë. Jo, Që ky Zoti i madh, Zoti është i madh. Zoti është i madh. Zoti është i madh. Unë e di që Zoti është i madh. Unë e di më mirë se ty që Zoti pra, ani shuj pra. Ani shuj se mos u gëzo, mos u gëzo që më kanë më kanë qitë poshtë, mos asnjë moment s'kan mujt, asnjë moment s'kan mujt me qitë poshtë. Hiç kërkush, asnjë moment s'keni mujt me qitë poshtë. Asnjë moment. Asnjë moment. E veç pak. Asnjë moment. Polin, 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 asnjë moment, për derisa mu shan, më ofendon, më mizon edhe më të poshtë, ti vetën e qet jo mua. Po që ka zemër, po që ka zemër, aj! Zemër! Surë, po surë, më fani, më fani, më fani, ta kom thonë fani, ja, ta kom thonë fani, fani ta kom thonë, pa shalloj ta kom thonë fani. Pa shalloj fani, fani ta kom thonë ato surë, fani, po mërë fani është ajo? Nuk që fare fani, me mua nuk ishte fare fani. Fani, fani. Nuk është një disa. Fani mërë surë, po fani mërë është, fani është ajo. Nuk është fani, për derisa unë nuk e pranoj, ato fjalë nuk është fani. Unë ta kom thonë fani. Nuk është argument. Jo, nuk fani është kur e thonë. A do me se me kalzu, a do me kalzu nëse pjashti tjetër san, që me përdori. Jo, nuk e dua. Se mu s'manin. O valla nuk manin. O Jola. Kam mjaft, kam mjaft, nuk dua. O Jola, nuk manin, përdori krejt Ola. Krejt përdori. Kam mjaft Krejt knaqu ti me mu që më kanë bo. Që me që të kuon, je sjell keq me mu, më kanë ofendu, më kanë bullizu, më kanë komentu në veshje krejt, ka thonë gjithçka fjalë pa të këqija, knaqu ti me këto. Knaqu, okej, në rregull.